Jemi sot në kuadër të ciklit të dokumentarëve Firmëtarët në një tjetër familje të një tjetër pasardhësi shumë të njohur të historisë së Shqipërisë, në familjen e pasardhësit të Luiç Kurakuqit. Ai është zoti Nikolin Kurakuqi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Kënaqësi e veçantë të vim në emra të rëndësishëm si ju, që në të vërtetë parardhësit tuaj kanë dhënë një kontribut shumë të madh për historinë e Shqipërisë. E në fakt, pema gjenealogjike që fillon me këtë dokument këtu, si vijon? Trungu i gjenealogjik i familjes Gurakuqi sigurisht është pjesë e arkivit, e dokumentacionit të arkivit shqiptar, por i pari që është marrë me këtë pemë gjenealogjike është Domgaspër Gurakuqi, i cili e ka arkivuar pastaj më vonë. I pari Gurakuq i dokumentuar në Shkodër është Mihill Gurakuqi, i cili ka patur një djalë me emrin Mark. Marku pati 4 djem, që janë Gjergjizi, Pietri, Gostini dhe Hila, të cilët gjithashtu patën 4 djem të tjerë: Pietri, i ati Luiç Kurakuqit, Noci, Shani dhe Pashkja. Pietri, i ati Luiçit, pati 2 djem, Gjergjin dhe Luiçin. Gjergji më vonë pati një djalë me emrin Pietër, dhe këtu mbyllet dega mbyllet dega, sepse janë 4 degë të Kurakuqve. Këtu me këtë Pietrin mbyllet dega e parë e familjes së Pietër Gurakuqit, tjatit Luiç Kurakuqit. Sa di unë, edhe ati juaj quhet Luiç, apo jo? Në këtë shpjegim më lejoni të shpjegoj dhe degën e dytë, dega e dytë, e cila vjen nga Gostini. Dhe nipi i Gostinit është Kini Stërgjyshitim, i cili është djali i xhaxhait të Luiç Kurakuqit, patriot. Kini pati 2 djem, Shanin dhe Kolën. Kola është gjyshitim, dhe Kola pati 3 djem, që janë Marku, xhaxhajtim, Zefi, xhaxhajtim tjetër, dhe Luigi, që është babajtim. Marku dhe Luigi të dy kanë vdekur. Marku ka 30 vjetë që ka vdek, ndërsa Luigi babajtim ka 5 vjetë që ka vdekur. Dhe unë jam djali Luigit, me 2 djem të mi, Enkelin, djalin e madh, dhe Marsidin, djalin e vogël. Kjo është dega e dytë. Dega e tretë është totalisht e mbyllur, nuk ka pasur fare. Dhe ka dhe një deg tjetër me tre emra: Roza, Gaspri dhe Pashkja, që këta rrjedhin nga personazhi me emrin Zefi, që janë në Shkodër, po që praktikisht unë nuk i njoh. Zoti Nikolin, duhet të ndalem pak edhe nga ana e nënës. Ku ndodhen të afërmit aktualisht dhe emrat që kanë investuar në fakt për historinë e Shqipërisë, duke e bërë atë që jetë e pavarur sot në 100 vjetorin e saj? Atëherë, sigurisht kjo që po themi është një informacion. Nipi, djali i motrës së Luiç Kurakuqit, është komentator i famshëm i futbollit, Anton Mazreku, që dihet që ka qenë një nga protagonistët e komentit sportiv, ta quajmë komentit sportiv. Edhe sigurisht pasardhësja e tij sot është doktoresha e shquar, mjek e shquar, Adelina Mazareku. Ndërsa shoh një tjetër pasion tuaj të pasuruar shumë në fakt në muret e dhomës së sallonit, që më sa duket është piktura. Nuk e kam gabim besoj. Po kjo që shikoni ju është, duke qenë që shpesh e vogël, kjo që shikoni është vetëm një treta apo një katra e atyre që disponojnë, që kam, po që nuk i kam thënë, sepse kush e di, në të ardhmen mund të shkojnë në një shtëpi tjetër. Kuptoj, në fakt unë do doja që të zhvendoseshim pak së bashku, pikërisht tek ajo pikturë atje, sepse më bëri shumë përshtypje, do ta shohim së bashku. Më bëri shumë përshtypje kjo pikturë, siç e thash, dhe kush janë? Po këto janë dy prindit e mi, babai Luigi dhe nëna Lezina. Këtë pikturë e kam nxjerrë nga një fotografi që kemi bërë me rastin e vënjes në skenë të operës Così fan tutte të Mozartit në vitin 1998, në mos gaboj, ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm. Ja, se çfaqe,
dhe siç e shikoni prindit janë shumë janë të gëzuar, janë të lumtur të dy. Në këtë fotografi kam qenë dhe unë, por unë e kam ritushuar dhe kam lënë vetëm këto të dy, kështu ti kem të gëzuar, për të majtur mend kështu të gëzuar duke qeshur aty kështu. Do të zhvendosemi së bashku tek një tjetër fotografi. Është patrioti Luigi Kurakuqi. E këtu kanë jo vetëm në emër, por edhe në pamje. Po ngjajn. Është Kurakuqit kanë një gjë, kanë një ngjashmëri të çuditshme. Ta shumë rëndësishëm pjesa e musaqeve. E kemi trashëguar brez pras brezit të gjithë bit e Luigi Kurakuqit e më radhë deri te kjo. Jo, në fakt vetëm unë jam që i mbaj musaqe, nuk i mban asnjë. Po unë i kam mbajtur shumë mirë që 18 vjeç dhe nuk si kam hequr më. Në i kam mbajtur në të gjitha format, të trasha, të holla, të kthyera, një herë i ktheva edhe kështu, po nuk mund t'i heq dot sepse janë pjesë e identitetit tim. Fakt për pikturat e babait tuaj dhe të Luigi Kurakuqit, por shohim edhe një fotografi e cila është më reale, të cilën ne mund ta tregojmë edhe nga kamera. Dhe cilës kohë i përket? Kjo është fotografia e babait tim, 3 muaj para vdekjes, 3 muaj apo 2 muaj e gjysmë kështu. Domethënë këtu është qershor korrik dhe një shtator vdiq pastaj. Është 5 vjet të shkuar. 5 vjet më parë është bërë. Do doja që të ndalem pikërisht tek profesioni të cilin zotroni. Ju profesionin aktual keni regjisor? Në TKB. Po. Si ndjeni me këtë profesion? Po, tani sigurisht ai ka qenë edhe profesioni tim Trineti. Është bërë dhe profesioni tim Biri, të Mallit, Enkelit. Kështu që nuk është një rasti sepse edhe Gjyshi Kola, Kola është Kolla është këtu. Dhe ky është marrë me teatrën në Shkodër dhe është një nga themeluesit e shoqërisë Vllaznia në Shkodër me kryetar Hilmosin. Ka shkruar disa drama dhe i ka vënë vetë në skenë dhe ka luajtur edhe personazhin kryesor. Pak më parë gjatë bisedës paraprake, përpara se ne të nisim këtë intervistë, ju zotin Nikolin that një shprehje shumë të bukur që mua më mbeti në mendje me të vërtetë. Tha që kur njeriu është i ri nuk mendon se kush janë paraardhësit e tij dhe nuk ka shumë rëndësi ndoshta, por kur kalon të 50-tat atëherë fillon të marrë një tjetër mendim dhe një tjetër rëndësi pesha e paraardhësve të tyre. Sigurisht që të mbash mbiemrin Kurakuqi nuk është kaq e lehtë. Nuk është kaq e lehtë për vetë dimensionin e figurës së tij, për vetë dimensionin e personalitetit të tij, pavarësisht kundërshtarëve që ka patur, ai njeri është vlerësuar për erudicionin e tij. Ka qenë njëri erudit, ka qenë një nga njerëzit më të ditur të Shqipërisë, më të kulturuar dhe më të ditur të Shqipërisë sasaj kohe. Çka është lënë edhe në shkrimet e kundërshtarëve të tij ky fakt. Ne mund të përmendim një vlerësim të Padër Gjergj Fishtës për Luigi Kurakuqin në konferencën e paqes në Paris. Në librin e shkruar së fundmi nga Colette Shefa, botohet një letër e Padër Gjergj Fishtës drejtuar Vincenz Prenushit, i cili thotë konfirmon përgatitjen shumë të lartë të Luigi Kurakuqit, por sigurisht ai përmend anëtarë të tjerë delegacionit, thotë, por e specifikon Luigi, duke thënë që i vetmi thotë që i bën ball përgatitjes së shkëlqyer të profesorëve dhe doktorëve, thotë, të shteteve të tjera europiane, thotë, është erudicioni i Luigi Kurakuqit. Janë tërheqëse dhe shumë, domethënë flasin vetë këto fotografi nëpërmjet pamjeve të tyre, të një kohe shumë të kaluar, bardhazi dhe që mbajnë një histori. Do doja që të më specifikonit pak zoti Nikolin momentet e veçanta të historisë në këto fotografi. Në radhë të parë, këto janë fotografi të gjitha origjinale. Dhe sigurisht kanë një vlerë historike pa diskutim. Në këto fotografi është dalja në balkonin në 1913 të shtëpisë ku ngrit flamurin Vlor, me rastin e një vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Dhe këtu janë të gjithë personalitetet, ashtu siç dolën një vit më parë, kanë dalë edhe një vit më vonë në 1913.
kjo është një fotografi e çmuar, do të thoja, sepse kemi në përgjithësi ne shikojmë një luiq të pjekur në mas 1912-s. Kurse këtu është djalë i ri fare. Kjo është në vit, do të jetë viti 1902. 1902, 1903, ka qenë djalosh i ri fare, pa shkuar akoma në San Dimitro Corone tek Jeronim Derata, i shkojmë studime. Që përcjellin një vlerë historike, por edhe dokumentuese. Ne mund t'i improvizojmë dhe t'i tregojmë dhe nga teleshikuesi tani, duke provuar dhe njëherë tjetër që historia e Shqipërisë vazhdon të mbetet në fotografi. Një fotografi tjetër e famshme, delegacioni i cili po shkon në Londër, ku është Isa Buletini, Luigi Borakuqi, Ismail Kemali, etj. Është një, janë edhe disa personalitete tjera, për të shkuar në Londër për të realizuar takimin me fuqinë të mëdha. Kjo është një fotografi tjetër e një shoqate patriotike shkodrane, në mes të cilëve është edhe Luigi Borakuqi, sepse ai përveç jetës politike është marrë shumë edhe me jetën shoqërore. Edhe kjo është një nga këto dokumentet, do të thojë të ralla, që më duket se nuk është botuar asnjëherë, është e pabotuar si fotografi, çka dëshmon për pjesëmarrjen e tij në jetën sociale. Kryetari i kësaj shoqate ka qenë Hilmosi. Që Hilmosi ka qenë miku i tij. Fotografit janë fotografitë që i takojnë varrimit të tij në Bari, të Italisë. Kjo është fotografia. Është bërë një varrim madhështor. Edhe, ja ku është edhe fotografia tjetër, në 25-ën, në Bari. Ndërsa kjo fotografi, rjetë dhesimit të estrave të Luigjit në Shqipëri, fotografi në cilën është prezent gjyshitim Kola, dhe vajze Anton Mazarekut, Adelina Mazareku. Mund të prafrumbe dhe vitet, kur bëhet fjalë? Po është në vitin 1957. Historia ka thënë shumë pak. Ka thënë shumë pak dhe sigurisht në kuadrin e këtij 100 vjetori duhet të dalin në dritë dokumentacione të reja, mendoj unë. Sepse jo nuk është thënë gjithçka, jo vetëm që është thënë gjithçka, por për mendimin tim është thënë shumë pak për firmatarët e pavarësisë dhe për historinë e tyre. Është folur në përgjithësi në mënyrë skematike, pa fleksibilitetin dhe raportet e ndryshme që kanë pasur këta me politikën e kohës, të brendshme dhe të jashtme. Dhe praktikisht, personalisht, jam në dieni të disa dokumentve totalisht pabotuara, por që personalisht jam në kërkim, i kam të verifikuara nga personazhe të rëndësishëm që janë në dieni të dokumenteve, por që akoma ky dokumentacion nuk ka dalë në dritë. Shpresojmë që do të dalin i tarë më të afërt. Luigi Borakuqi, një emër i madh i historisë, një pjesë e historisë mes pasardhësve. Gjithçka jeton, përjetohet përmes gjakut, mbi emrit, rrëfimeve, dhe historia rikthehet, është mes nesh, e prekshme, e gjallë në bashkohësi.